Po, ajo sigurisht se është se ne mirë po tash, siç po sa të paktën sa po dëgjojë, ne nuk është që ka të lashe me mungesë të ushqimit, mirë ka po ka probleme me cilësinë të ushqimit. Pra, nuk është që nuk po ju servohet ushqim ushtarëve, të paktën ashtu, të paktën e kam kuptuar ne. Po problemi është e cilësia e ushqimit që po ju servohet ushtarëve dhe të kaloritë, cilat do të duhet normalisht të konsumoheshin gjatë ditës për një ushtar. Edhe këto që i kemi pa në disa foto që i kanë në portalet ndryshme, kemi pa që ka pas raste kur është servu të azon 3-4 copa salam edhe 2 copa buk. Kështu që nuk është munges ushqimi, por nuk është ushqimi duhur i cilit do dojt ju servuaj ushtarëve. Dhe problemit, prap, kë problemit cilin e ka adresu, njërën që është adresu, është adresu gabimisht, sepse do dojt të adresoj problemit në burim. E burimi problemit... Kë burimi praj problemit? Në FSK, në Ministri të FSK-s. Burimi është në zyren e Ministrit dhe në zyren e... në kabinetin e ministrit dhe në zyren e sekretarit të ministrisë, sepse e kur po tham të në kabineti, po e kam parasysh edhe zëvendës ministrat që janë në ministri. Sepse edhe ato e kemi një zëvendës ministri cili përflitet që din me pas probleme, ka pas probleme me ish ministrin para prak, diskut me flitet që ka probleme edhe me këtë ministrin që e kemë tash, dhe si bazi haqasave, janë disa individ që kanë fuqi që është për tej mundësive të menaxhimit të ministrit të asa ati ndikimit që e kanë ata individ në atë ministri. Po thoni se kanë njerëz më të fuqishëm se sa vetë ministri më. Po tash sipas gjitha gjasave po del që ka, të paktën kështu po përflitet, se tash a janë as janë, kjo mbetet të sqarohet nga vetë ministri, apo edhe nga kryeministri, sepse nëse ata e kanë një atë burim fuqie, duhet ta dim se nga ju vjen ai burim fuqie dhe sigurisht se ai burim fuqie do duhet vinte nga dikush më lart se ministri. Kush është më lart se ministri? Është kryeministri. Pra këto probleme do të adresohen në ministri. Edhe njerëz përgjecë, sepse tash rishta ze kemi pas edhe një ndryshim të sekretarit. Ato edhe lindën problemet interesante me ndryshimin e sekretarit. Pra duhet dihet pse nuk është bo, nuk është trajtu çështja e kontraktimit të ushqimit me kohë, për çfarë arsye nuk është bo kjo, cilat janë arsyet që nuk është vazhdu me operatorin ekzistus, edhe këta sa e dijon pak të në kooperator ka edhe tendera tjera edhe në polici edhe në institucionet tjera që i furnizon me ushqim, nëse kësko ka i mirë për ushtria dhe pëse kësko ka i mirë me, për polici të azon. Pak të nëse kjo është kanë zingjirore më pas? Oj, tash, ajë qatë ushqim me servën si brata, si brata. Tash nuk është edhe argument me thonë që jo se po dojmë ndru operatorin sepse nuk është cilësia e mirë. Nëse thosh cilësia e mirë është shumë e lehtë, apo pun bëhet një vlerësim, bëhet një ekspertizë, edhe vlerësohet edhe ndërprehet kontrata. Mirë, po këtu nuk kemi pas bëjmë ndërprehje kontratës, dhe mos harrojmë që ai njëti operator është që 4 vite me këtë pushtet që i servon ushtrisë FSK-s ushqim. Pra tash nëse ka rëmje cilësisë do të duhet dilte një ekspertizë. Këto kontrata janë vjeçare apo më të gjata? Po tash këto mund të jenë më të gjata, po zakonisht janë kontrata vjeçare. Sepse këto parashihen edhe me mirë po mund të jenë edhe kontrata kornizë, që parashohen një afat më të gjatë kohore dhe në kuadrë të kontratës kornizë, atëherë punohet edhe më gjatë. Tash se si është rregulluar në FSK, nuk e kam të qartë, sepse kohët funit po shohim shumë raste kur po klasifikohen edhe kontratat për çështje edhe shumë të thjeshta që nuk kanë të bëjnë me gjërat që do duhet të konsideroheshin si sekret shtetëror.